Monika Lubonja vazhdon të shijoj vëmendjen që i riktheu Big Brother VIP. Ajo është shumë aktive në rrjetet sociale që i përdor, sigur komunikimi me ndjekësit e saj. Ajo së fundmi ka realizuar një intervistë virtuale në Instagram, ku i ka përgjigjur kuriozitetit të fansave rreth çështjeve të ndryshme. Mes të tjerash dikush i shkruan: "A gjete burrë mi, se jam bërë merak për ty. Je frymëzim për femrat." Këtë pyetje Monika i është përgjigjur duke thënë: "Akoma nuk kam gjetur, hiqe këtë merak, por mbaj këtë të dytën, si jam frymëzim për gratë dhe vajzat shqiptare." Ndër pyetjet e tjera të bëra ishin edhe planet e aktores për projekte televizive. "Tani në televizion është pjesë e imja. Shumë shpejt po mendoj të sjell diçka timen, diçka shumë origjinale, funny si Monika, por do zoti më realizohet kjo dëshirë." Po në televizion kuptohet, ka deklaruar kjo e fundit. Aktori është komentuar shpesh edhe për hatërmbetjet me ish banorët e Big Brother VIP. Madje është aluduar se edhe i kanë bërë blok në Instagram. "Më kanë bërë blok? Nuk është e vërtet. Do më shbllokojnë, u asiguroj. Nëse ky blok është i vërtet, po pres të më hiqni blokun." Është përgjigjur aktoria. Sigurisht nuk munguan edhe pyetjet rreth personazheve të tjerë të Big Brother VIP, me të cilën Lubonja ruan një relacion të afërt jashtë shtëpisë. Një ndjekse pyet nëse do të ketë një projekt me Beatrix Ramosajn, ndërkohë që aktoria shfaqet shumë e gatshme. "E vërtet, do të na shkonte një projekt të dyjave. Në momentin e parë që mund të vi, do të jem e gatshme të punoj me Trixën, sepse është dashuria ime," është shprehur Monika.